Një nga universitetet më të famshme në botë, Universiteti Konstantin Rom, ka nderuar me titullin Honoris Causa presidentin e radio-televizionit Ora News dhe Channel One, zotin Yllin Droqi. A ju vlerësua për kontributin e lartë që ka dhënë në biznesë dhe në media në Shqipëri. Ceremonia për akordimin e titullit u drejtua nga doktor Siliano Silvestre. Sipas këtij të fundit, zoti Yllin Droqi ishte në mesin e kandidatëve të zgjedhur për të nderuar me çmimin Honoris Causa. Kandidatët janë përzgjedhur nga dhomat më të rëndësishme të tregtisë, të cilat ishin vëzhguar dhe monitoruar për një periudhë 2 vjeçare. Sipas doktor Silvestre, presidenti i radio-televizionit Ora News dhe Channel One, zoti Yllin Droqi, e meriton këtë çmim sepse është një njerëz i suksesit, i cili ka dhënë kontribut të rëndësishëm për vendin e tij. Çmimi Honoris Causa që jepet nga Universiteti Konstantin është një vlerësim shumë i lartë që jepet për figurat dhe personalitete nga gjithë bota. Por kush është ky universitet i cili daton që nga viti 330 para erës sonë dhe mendohet të jetë më i lashti me një të kaluar brillante? Ishte perandori Konstantini i Madh i cili themeloi një shkollë në kodrën Palatin në Rom. Përgjatë shekujve ky institut akademik pasoi disa transformime si dhe vendodhje duke lëvizur nga Roma për në Konstantinopoj, kryeqytetin e perandorisë romake në lindje, duke qenë në patronazhin e urdhrit të kalorësisë së artë perëndimit. Ky institut mori emrin Universiteti i Konstantinit kur në vitin 1960 u transferua në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke u vendosur në ambientet e Universitetit Johnson në New York. Universiteti i Konstantinit është një entitet ligjor në të drejtën ndërkombëtare, duke ruajtur traditën dhe njohuritë nga kisha romake dhe certifikuar në Rom nga kardinali Eugen Tisserand në datë 10 gusht të vitit 1966. Universiteti prestigjios dhe i lashti i Konstantinit është i aprovuar nga zyra lartë e edukimit në shtetin Erhodz dhe presidenti i zyrës së kolegjeve në këtë shtet. Sot, Universiteti Konstantin është në thelb një institucion deri, është një konsorciumi zgjedhur nga dietar, shkencëtar, njerëz të letrave, artistë të njohur dhe profesionistë nga të gjitha fushat e dijes në të gjithë botën, të cilët ndajnë dëshirën autentike për të ndjekur të vërtetën, bukurinë dhe të mirën me qëllim për të larguar ignorancën dhe për të përmirësuar gjendjen e njerëzimit kudo në botë. Sot ky universitet jep çmime të ndryshme ndërkombëtare për të gjithë ata që japin kontribute në fusha të ndryshme. Kontributet kanë të bëjnë në fushën e ekonomisë, mbamirësisë sociale, kulturore apo dhe kontributit në shoqërinë civile. Çmimet kryesore të Universitetit të Konstantinit fillojnë që nga titulli nderi të universitetit Honoris Causa, bashkësia e profesorëve të Honoris Causa si dhe doktor në Honoris Causa. Njëri prej këtyre çmimeve prestigjioze ju akordua edhe presidenti të radio-televizionit Ora News dhe Channel One, zotit Yllin Droqi, gjatë një ceremonie madhështore në Rom. Ceremonia e ndarjes së çmimeve në Universitetin e Konstantinit bëhet kryesisht me pjesëmarrjen e gjerë të publikut dhe në kishën e shenjtë të perandoreshës Teodora.